lidhemi tash drejt për drejt për të marrë një vlerësim të ti për këtë azim me këto zhvillime. Përshëndetje zoti Ibishi. Përshëndetje. Faleminderit shumë për kohën dhe gatishmërinë. Si e përkufizoni ju atë çfarë po ndodh sot në veri të vendit? Po, unë po lidhem atë për aspektin e sigurisë, jo edhe në aspektin politik apo vendimore politike. Mendoj se policia e Kosovës krahas asaj pra planit operacional për vendosjen e katër tre kryesorëve të komunës pasi një më herët për Mitrovicë Veriut është të kryerisë edhe më herët. Mendoj që ka ndërmarrë gjitha masat edhe ka zbatuar në përpikëri planin operacional duke ju përshtatur pra proporcionalitetit dhe legitimitetit, po njëkohësisht edhe përshtatshmërisë në përdorimin e forcës për të arritur objektivën ligjore pra për zbatimin e urdhrit. Po, zoti Ibishi, pra, duke parë këtë numër të forcave policore, këtë themi artilleri kushtimisht dhe këtë përgatitje me automjete të blinduara, me polic të njësisë specialet e tjera, duke marë parasysh gjithashtu edhe reagimet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, çka mund t'i thuhet e gjithsaj, pra, ku e vendos Kosovën, çfarë pozicionimi jep? Po, normal që policia Kosovës bën vlerësimin e situatës edhe planifikon forcat edhe mjetet e duhura për të arritur realizimin e objektivit ligjor. Tash nuk është se policia Kosovës të vendose a do zbatohet kjo detyrë apo jo. Policia Kosovës ka ofruar asistencë në vendosjen e kryetarit komunës me stafin e tyre në objektet komunale në cilat ka hasur në rezistencë nga pra personat komunitetit sërb për të cilat edhe me mjë të dhunshme kanë ndaluar pra zbatimin e këtij urdhri dhe kanë ndërmarrë masat ligjore kuadrët të kompetencave gjithsesi autoritetet e veta. Pra nuk është policia e Kosovës të vlerësojë në aspektin politik se a ka qenë e përshtatshme kjo mënyrë apo një mënyrë tjetër më relaksuar me qëllim që mos shihen gjithë këto forca policore, gjithë këto mjete në vetë vendosin e edhe zbatimin të funksionit të kryetarit edhe të nënkryetarëve gjithësisht edhe të asambles me stafin civil në këto komuna. Në rast se vazhdan pra këllë kundërshtimi sërve atje, sa do të bëti mundshëm edhe në aspektin e sigurisë pra qëndrimi kryetarëve në për komuna, qëtësia në atë pjesë, si do të mund veprohet? Unë mendoj që do të ndërmirë, edhe mendoj që është të bashkëpunimit Amerikës edhe vend të kuinte të tjera, pa të ndërmarët masat edhe politike, duke ftuar ullin e tensione në kuptim të asaj, që të mos ketë tensione që realisht po provokohen nga pala sërve, por një kësirësht edhe qështje tjera që ka të bëj me të ndërpret kjo diskontinuitet në funksionalizimin e organeve komunale në pranë për këto katër komuna. Pra, mendoj që është të domozdoshme sa më parë në nivelli politik të takohet, normal që të kjo dhe të bëhet besoj me kërkesën e ndërkombëtarëve, edhe të marë vendimet caktuara me qëllim që këto tensione që sërb të provokuar nga sërb të zvoglohen edhe mos të shihet gjithë ajo instrumentari po edhe prezencë e madhe forca policore që realisht kanë vlerësu statën pasi që nuk është hera por mund në këto komuna gjithësisht në vendet sa kanë hasur jo vetëm në rezistencë, po edhe në sulme aktive, fizike, po edhe me mjetët forta, armë zjarit, edhe kemë pasë të flagosur, edhe policia e Kosovës dore ka qenë shumë e përmbajtur në zbatimin e autorizimeve vilicore, që ka me ndodhe në këtë rast, në bazë sajtë, po gjykojë saj kumpoj, më marrë që mos në zumin potok, ku ishtë për së tolla me shumë kujdes, pra nga përstashmëria, duke vu kontakt me masën, duke sigur perimetrin, duke ju ofro, duke dhonë mbrejtje, gjithësisht dhe urdha për largim deri në
përdorimin e kuvizuar të forcës ashtu sa në aspekt të realizimit dhe proporcionalitetit. Pra, mendoj që në këtë rast do të adresu fajn të policia Kosovës, më tepër do të ngritë çështjet në nivelin politik me qëllim të që i këtë këtyre tensioneve edhe të relaksohen çështjet e realizimit të detyrave e ato që ka përrethë kryetorin në kryetorin stafin civil, por edhe asamblejet komunale në këtu katër komuna. Mirë, faleminderit shumë, zote Ibishi, për gatishmërinë, pra që edhe në këtë formë dhe në këso kushte është të realizojmë këtë lidhje të drejtë për drejtë, të marrim këtë vlerësim të juajen për situatën në veri të vendit. Respekt. Faleminderit shumë, pra të ndëruar shikues, ishim drejt për drejt me Nureddin Ibishin, njësi çështjeve të sigurisë, ish deputet i kuvendit të Kosovës, pra ku ka dhënë vlerësimet e tij për